E nderuar kryetare, e nderuar deputet, nëse ju ka kollë dhe elbnës bishti, nuk o kon kollë këtë bota, po vish dhe elbnës, nuk pe kuptoj pezmin e vetë vendosis me neve, juve o ka i urxën, profa i nderuar. Nuk e di çka keni me neve, pini do far fjalimev. Masim përmeni Glauku, Po e kursej pak, mirë po, o konë djaliri në Leon, që mojnë men mirë, e kishë pa që u shiku aty, edhe e kom pas respekt për ta, dikur u largu pe atyhit, shkojnë vetë vendosje, sigurisht apet me udhëzimet e shikut, këtu boj madhë, e kështu që sot pe kursej po tjetër në herë ju. Ka drejt kur thotë, Kush po fol për diktaturën Beg Berisha, ka drejt se une as kolegët e mi nuk e imaginojmë as nuk folet për diktaturë. Mirë po, deshta mi kallëzu diçka tjetër, kur është marru LDK-ja, ja kam paqiti dozë të madhe anti-diktaturë, jam dëshmitar e nuk mundi as me ta më bo diktaturë. Se këtu për ime ka pas tendencë për më bo diktaturë, e me nalë fjallin. Hashim tha që nuk o mu nuk kur, me tojnë morë vesh këta, po ju kini dosh diktaturë më bënda i LDK-s, edhe po shije që kjo mbeti vesh në tentativë. Pu që si duket, është vesh paranoje kryeministrit, sepse nuk e argumentoj ashtë nuk ka pas në i tendencë për ashtu. Pasi që kuvendi pyytet për me bo gjendje të ashtë zakon shmo se jo. Edhe të njëjtën, orë policuara po gjendje emergjente e shpalli këj vend vetë mas dy dite. Në më thonë, ashtë kjo nuk ka kuptim. O shkon mirë me shpjegu edhe dorheqen e ose shkarkimin e ministrit, asë për ata nuk ka dhonë në i sharem qësh duhet. Kërë ministri taksën e hoqi partnerën e poshtrej të gjithë potentën me i përbalt. Nuk për intereson as Amerika, as Evropa, as partneri koalicionit, s'po intereson as vetë vendosja, besa. Ky njeri është i dashrum vetë vete, këti intereson veç vetë vetja, qka që shëndzan një ven një histori, e që pëm duket, sonte është ka e merrat ven, për s'ka mi viku gjojq. Të ngut më hi një histori me diçka. Kështu që, Nëse ju ka kolë bishti dhe elbnës, nuk është kolë kejtë Kosova, na apet vazhdojmë, nuk u bonomi, qëtëson, u mërënë me qëtësi, edhe në fund funit, profa inderuar është ka ju shkarkon. Na veç jem të ju këqyrë, bavaki se këshin votu, po si duket masi po lasdroni, masi nuk e unë skrytë edhe më pënu, tashti edhe na do t'i bashkojmë këti emocioni. Falim dhejtë.